Shumë qërën, zor. Femra që është e meqme, mendoj, don me pas familjen e shnosh, nuk muj me thonë që sot edhe do fëmi rritën vet e nuk janë shnosh. Une kom pa dhe kom një që janë suksesshëm, edhe fëmijët që janë rrit vet. E të kuptu. Po, e vërtet. Është dashuria shpirtërore. Që i shëron edhe Vetveten. tjerët, jo vetëm vetën. Vetvetën, veç pak, vetvetën njerë, vetja duhet, Mas parë, po. tak, në vend parë, e tanaj tjerat, tanaj ti, nëse don, me pranu, për shembull, ka gra që e pranojnë edhe grunë e dytë, a o që ashtu? Pse nuk don, s'ka dash me prish jetën e vet, ka dash me rujt familjen, nashta për fëmijë e ka bo. Për hatër, po. A je të kuptu, ka përbi gjithçka. Që kjo, Lurë Për me e marrë. Tanaj, Qëta foli shumë interesant, bravo. Po. Qëta foli interesant. Femna e meqme që është, unë e mendoj, çdo familje dhe çdo gru kanë probleme. Normalisht. Çdo krejt, s'ka njeri pa probleme, me burr, me vjerri, me këtonat. Gjithë, pa. Po, ajo din çka do, nëse do me jetu vetë, Ajo e gjen del edhe detaj jeton më të veç me vogël fëmijë vet. për t'u Apo kapë kupton edhe se për t'u ua, largu. Pa. Sistemi, njerëzit janë të këshyrë shpirtnesh njerë, që shponijen, e canaj ka ardhë koha, sistemi, me jetu edhe vetë. Po nëse don ti, mi pranu, se pa e pranu të këqija të dikojnë atë nuk më nësh me Ajo me është puna, qujet. vetëm një Harroje. person ja pranon të këqija që i ka. Harroje ato. Ajo E është lufta. Shumë gra përbijin, gjona, edhe rrin e ruajnë familjen, e ruajnë traditën tonë edhe familjen. Po. Se Po. jashtë motra jem, u martu me Amerikan, edhe mas shumë ti i ka pëlqy, pse i ka pas vjerrit bashkë janë konë. Në Tradicional. Amerikan. Tradicional. Amerikan janë, Argentina, nena, edhe i ka pëlqy edhe u martu sot me Amerikan, jeton me vjerri, me këta, që tash ka dalë nëse ka shku një vend tjetër, me ata ka jetu. Edhe i ka pëlqy, ka zike motra jam, thike kur u qojsha me fshi vjerria u tranojshin. A di se i dike Sa interesant lezetshëm. që shqiptar ka e dim po fshin, se atje nuk fshin i lojnë Janë pjona, më të sa po ftohtë, kupton i po. lojnë një muj, 2 muj, se s'kan kohë, janë busy. Edhe tha u qojsha fshisha, ata Aty u ju ka ardhë tranojshin. lezetshëm. Tha po mu më pëlqej dashuria e tëmve, qysh. Qasja, Gru, po. Sa ata din ta vjerrit respektojnë pilota privatësinë. I ka pasën. T'japin edhe dashni, edhe përkrahje, po ajo është bashkimi familjar Edhe i bën ka fuqi. pëlqy u martu me Amerikan, është e martu. Po në më në rregull, pse? Edhe që ajo, po du me thonë, sakrifica se çdo femën duhet me, sa mund është me bajti, mendoj. Pa ajo në fundit është zgjedh mashkullin, jo se kush po të bën më të lumtur me detaje dhe me Po i gjëra. zemër dashuria, dëgjoj, Kujt po ja Alba, toleron edhe gjërat e këqija, se s'ja toleron do të gjithëve. Unë, mendimi Dhe ja jam toleron është atij që dashuria ke fuqinë e gjithmonë thellë shpirtnore nuk me atë. jeton, oj Alba. Se s'ka bleme. Jeton për me dash si person, si njeri. Dashnia po thotë kjo, dashnia, dikush kymet, ata janë do sene tjera që kanë luajtur rol. Mirë e ka. Dashuron, jemi të reja, dashurojna. Qa është, ajo është- Se jemi njerëz, Qa është? është normale. Po, duhesh me dasht personin njeri. Si person, po. A je të kuptu? Se dashuria është, e don, e don, love, se story krejt. Po, ta naj duhesh me ditë si njeri sa bon edhe çka bon, edhe çka po don. Normalisht, se Qa pastaj është? vje puna që bën familje, Qa është? bësh Tash me fëmijë, gjërat shkojnë më thellë, Ki nuk fol- je më vetëm vetë njëri me tjetrin. Kjo do më thonë se mas mram të lunë vlera, sa vlerëson burrin, sa vlerëson vjetën. Burrin. Unë jam i bindur. Qysh, unë i vlerësoj për shembull traditat e mia. Qa ashtu? I kam, s'u më ndron kërkosh. Unë badjava muna mu bo amerikane, sene, nuk jam më vlla amerikane, jam shqiptare. Traditat e mia nuk i hupi kurr. Normale, Si s'ki hupi. nevojë. Edhe J-Lo mu bo edhe qa traditën teme, kam traditën. Po do Çdo të shtojnë kush na e ka pjek. traditën Po e që na vet. generacioni jena të pjek, këto probleme na ndru. Na kena këta këto të pjek. Nuk është Unë jam nevoja. thu, jam Edhe S'ka rrit nevoja, qaty. bravo, s'ka nevoja. Është nevoja. Jo qërë, Po edhe kur ta marrësh ajo është e bukura e jetës, familja, se pa familje çfarë do bësh në jetë? Vetëm vetë do punosh vetë, do luftosh vetë, do i kap, okay, hajde do i kapësh milionat vetë si femër. Për çfarë? Bojnë Çfarë po të miliona bëjmë? ato i Nuk qik. bë... Shembull them për femrat që synojnë karrierën. Bojnë milionat njeri, badjava, po dhe rrejti ato. miliona, një Zotit ka 7-8 maca, sjell të formohesh, të riprodhosh Ja, dy, tre dhe të qenë lesh edhe në dëshmi, fund trashëgimi, ja len, trashëgimia kishës. lehet e fëmia. Paret. Fëmia pastaj ta çon te nipri dhe te mbesat. Ajo është procesi cycle që shkon. S'ka tradicionalja ti i A ke po Karl Lagerfeldi. Krejt për me kja kalon mosës vet. A qa? Po. Qysh e menaxhon Po e ka lënë macës vet. Ajo është e paparë fare. Ajo është trashëgimtar. 600 milionë, Gjithë sa e duke ka lënë pritur macës. aty, Po ta macja. shohë po pakun si shtetet i shek kisha thonë. E kanë marrë, be. Mos ta nin ti, ti veç des të kallzoj që japim na mocës. Jo, jo, tradicionalja mbetet tradicionale. Edhe varet që kur thu ti- Që për shembull kjo ku jeton, në Itali. Ata Dolce, po. jashtëzakonisht Tradition i kisa I kanë kulturën. Çka? Çka? Ndru, vëlla. ku do që të shkojsh, ti ki shtete në Amerikë që janë edhe ma Po që rigoroz ta se unë na. nashta se kam shprej mirë, se çta tham, mentaliteti Po s'po din shqipto... me spjegu, jo, te, Po. po pe di qa po do me Po. thonë. Po nuk po din sakt fjalën me Qato, thonën. vale. Po të kuptoj. këtë. Mentaliteti është në shumë... Nuk është në shumë nevoja me rëndësi. dalë njeri prej gjenezës, nuk është nevoja me dalë prej identitetit, se atër gjithë shka je njeri s'je. Qashtu. Maron muhabeti. Ti këqyre, që po kapemi në muzikë, këngëtarët më të forta janë ato që e përçojnë, e stilizojnë traditën. Unë e mendoj edhe Gospel që to janë krejt po, Familja është traditë traditë. popullore. Shka për ty për shembull tradita shqiptare? Gjithçka çka është lidhun bazamenti. Familja është traditë. Po, A janë traditet, do më thonë, si mas të jetë në rregull krejt 100%, a je do jo, tradita kundër? jo, jo, ka që e mbajnë, ka që komplet kanë dalë prej kontekstit. Cilla Po për lidhje shembull? ki edhe jashtë njerëz njëjtin traditën tonë e bojnë. A e din ti? Po. Nuk janë shqiptarë Po. që e bojnë. Që atë kallzova Ka. rastin konkret të vjerrive të motrës sem. Po. Po, po për çfarë po I të kam? kanë, a e din me po, të i ke motra em si na, krejt. Shqiptarët, unë e vlerësoj shumë këtë pjesën Por e që ata anës e kena familjare dhe femra Traditën familjare. e kena ma të mirë në botë. Po, A je të kuptu? Shumë sene unë kena të mirë. mendoj. Po na edhe kena gjuhën Kam diçka ma të vjetrën në Europë. Një ndër ma në Evropë, se po. Po. kam Se- diçka keq. Nuk e di a është tani pakica apo shumicë, po kam vërej që akoma ekzistojnë familje që kur jetojnë në bashkësi, mundohen shumë me hy çiftit në thellësi, edhe në intimitet, edhe në sekrete, edhe në gjëra. Jo çdo, jo çdo, jo tek të Dhe gjithë. merr pesh familja për të zëri dhe për të ardhmëria çiftit. Edhe, edhe. Nuk e di te ju, po unë A, i mo vërej që qëra, akoma ekzistojnë Nisan, disa gjëra të tilla. Qofse, unë jam i bindëm që se një person e vlerëson shumë vetë veten, punon vetë veten, edhe burri, të më thonë, gruaja punon vlerësim, burri punon vlerësim, takohen bashkë, aty ajo mundet me qëndru shumë gatë. Qofse dy persona vlerësojnë vetë veten, edhe vlerësojnë familjen, liftojnë pavarësisht se qysh o të do situacioni, liftojnë, nuk pranohen. Për një çati, për një Qashtu, shtëpi, po për një sot po familje. dorëzohen shumë Po shpejt. ngronë. Prof, a, profe, sot tash po dorëzohen shumë shpejt. Dy vezë, bardhëvezë e kaq. Piva kafëm. U dorëzua është në shpejt zban. Ja, nuk o mirë. Kush interesanti aty? Interesanti është me luftu për atë që... Edhe që bravo se fole. Qofse ti lifton, beson se në fund ditës ki me dalë shumë shumë ma fitus se dorëzohesh. Edhe Edhe me familje, 100%. Edhe fillon Po, ja s'ta din, tha sa o ja din lufta. vlerën çdo gjë. Pse tash o lufta? Gjenesh me fjalën është tjetri, është tjetri, është tjetri. Dashnia, dashnia, ajo rana ma e madhe në botë, më më thonë ty, dikur se jena të lumtur, dashrum rajnë. Mas 3-4 vjet me rajnë është. Sun, Dashnia ekziston në sakrificë, dashnia. Unë mendoj Qashtu, që dashnia bravo, ekziston sakrificë, gjithmonë. luft, murxu, muçu, Po, mudor. ndryshon formë ekziston dashnia. në luftë. Qashtu. Këto tri elemente e përkufizojnë fjalën dashni. Dashni. Nocionin në fakt. Wow. O, profit, mi Nga duhet me ajo nxe se romantike shndërrohet ti na e nxjerr ndryshe. fjalë se s'ta merr mend. Këta mi duhet me nxe pak profit.